çfarë ndodh në këtë moment në seancën plenare në Kuvend. Dhe mjekësorë veterinare, duke rritur besueshmërinë në sigurinë e produkteve ushqimore që ata konsumojnë. Përmirësimi bazë ligjore do të sigurojë cilësinë dhe sigurinë, efikasitetin e produkteve mjekësore veterinare të nevojshme për mbrojtjen e shëndetit publik. Përdorimi i produkteve të sigurta dhe cilësore garanton mjedis të sigurt për kafshët dhe njerëzit. Ministri do të autorizojë të nxjerrë aktet në ligjore të detyrueshme për rregullimin. Imagjino se ç'mund pretendosh nga një paturregjisje e diramë. Na trajtojnë sikur me qenë punëtorët e shoqes Spiropali, ndërkohë që siç e thash, jemi të mandatuar nga 650.000 shqiptar. Kjo është skandal më i madh, nuk ka asnjë rregullore, asnjë vendim parlamenti që deputetët e Republikës së Shqipërisë nuk mund të aksesojnë parlamentin. Mund mos na jepte fjalën si gjoja dënuar, po dhe do të një dënim pa ligj, ju pa çaj gërësie për dorën kësaj radhe. Kështu që shoqja Spiropali e ka marr shpatën e Skënderbeut për të rënë opozitës me idenë e saj. Po zonja Spiropali dhe deputetët e majorancës kanë hedhur akuza nga salla në drejtim të deputetëve të opozitës për mënyrën se ju po protestoni apo vijoni aksion opozitar. Inshallah na jepni broshurë në rregullore që shoqja Spiropali në mënyrë që të na japi teknikalitetet atyre që kanë bërë ata 21 janar. Kështu që me që bën aq me lule dhe me bukur shkrim, na e tregojnë atë teknikalitetin e saj dhe ne me kënaqësi do t'i zbatojmë dhe ato siç e bën ata. Edhe një pyetje të fundit, kjo panoramë, kjo se çfarë ndodh jashtë Kuvendit të Shqipërisë do të pasqyrohet në Parlamentin Evropian në protestën që do të mbani ju atje, një protestë simbolike dhe sensibilizuese? Po në mënyrë absolute, është një ndër ato që ka përfaqësuar unë si pjesë e mesazhit, nuk kam qenë kurrë përpara këtij fakti nëpër dyert e Bashkimit Evropian ose Parlamentit Evropian, kurrë s'ka, nuk ka ndonjëherë hekra para atij institucioni, nuk ka as detektor për deputetët, absolutisht është çmenduri ta mendoshin gjë të tillë. Kurse në Shqipëri, urdhëro, kapitullet e parë, siç i kemi më shumë gardist se sa njerëz që bredhen nëpër Tiranë. Faleminderit.